Ti je e afër me tyre? Po. Çfarë i ta mam? Buri me... Kushrinja. Kushrinja. Si ndodhi ngjarja? Si mësuat ju? Ngjarja ndodhi, neve ishim si kur shdojnë shpi, vetëm kur doli goca edhe thiri, që mamin e kam bulluar gjaku, ajde më ndimoni. Cile nga vajzat? E madhja, Vera ishte. Vera ishte, ajo e gjeti, kur erdi nga puna dhe e gjeti, fëmi tjetër s'kishte asnjë, quni ka erdur më mrapa, fëmi tre vegjlit ishin në kamp, që janë me këta të World Visionit, me këta shoqatat, dhe nuk ishte. Pasaj unë me kunatën time, me një dy kushrira tira, edhe vetë bashkëshorti, e quam në spitalet. Kuj gjetët? Këtu. Këtu ishte. Si ishte? Po, ishte pandjenja. Pandjenja, po i flisnim ne, këshu puls gjatë si kur i ndjeve, nga jo shpres e quam atje. Pasaj atje më mrapa, kur vonë, në thënë doktorë që... Neve e qua me shpejt me një komësia të i morë makinë, se... Po i shoqë ju shoqëroj? Kush pa në ato momente edhe ne u ashoja. U traumatizuam edhe së... Nuk e pash në moment. Pasa unë erda me policët që i solëm këton shpi se nuk dinin shpinë. Edhe nuk e di se që... Kishë ndodhur herë tjera këto gjëra në shpi? Jo, s'kemi dëgjuar që t'ket patur rast të kështë. Futemi qik bashka t'u në dhomë? Po. Ko shërben edhe si dhomë gjumi edhe kuzhinë? Po. E fëmive? Po, dy gocat të thanë të mdhatë flinin këto. Fëmite tjerë flinin ande, të shpërndarë kush në krevat, kush në... Këto ishin... A më rëdhesh, përse ndodhi? Nuk e dim, se në moment vetëm të dy burë grua kanë qanë. Nuk dim më shumë. Gjithë fëmijët nuk ishin që kishin dëgjuar ndonjë gjë nga se. Ishte i dhunshëm ai? Ne përsa e njohim, nuk dim. Edhe komshin të kalon të rrugës, fliste, pyeste. Punonte? Për të punuar, jo, nuk punonte. Ai nuk punonte. Si e gjetët këtu? Unë, kërëta unë, ishin vetëm një 4-5 gra që mundoshin të angrinim, se bura për moment nuk kishte këtu për moment. Pasaj e morëm e futëm në makinë me këtë komëshin, e qua mënda. Nuk disi ta shpjegoj, se në moment kur dëgjon një historik shu edhe tronditesh. Si janë fëmijë tani? Fëmi i tretë vigjlit nuk i pam, se ditë në dytë i morën atë atë vizionit ka një kërënde. Kurse të mdhejnët, nuk është se e shprejnë shumë, janë, nuk flasin, nuk... Si shkojnë dy familjet, familja e Adrianës me familjen e bashkëshortit saj? Po, diri tani nuk kanë shfaqë ndonjë gjë që të mos flasin, nëse ja sot erdhen tezja me dajon, morën fëmijet dhe i kënënda. Tezja me daja në erdi i mori fëmijet, nuk dha ndo një. Për fukaralik këtu? Për fukaralik nuk e kushkon me. Si që shikon, ja gjendja duket vetë. Për fukaralik. Vetëm e ndimat që marin, se u japin këto shoqatat, jo World Vision janë këto që u japin në ndima, edhe pension i pleqve, të dy pleqt me pension. Fëmijët ashtë i që mëroj shkolla, filluan në punë. Quni punonë në Golem, në një hotel edhe me shazlone, kurse goca në fast food, ashtë i që mëroj shkolla. Faleminderit. Skapër.